Banka e Shqipërisë dhe Shoqata Shqiptare e Bankave në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit nisën aktivitetet e javës së parasë. Tema javës së parasë këtë vit do të jetë: Mbro paratë e tua, siguro të ardhmen tënde me synimin për të rritur ndërgjegjësimin e publikut për rreziqet e lidhura me mashtrimet online, si dhe rreziqet e tjera që rrjedhin nga informacionet dhe këshillat e pasigurta. Dihet që në kohën e sotme risia për sistemin financiar, sistemin bankar në të gjithë botën është digitalizimi, dhe në këtë kontekst pagesat elektronike, marrëdhëniet me bankat e qytet, marrëdhënia e qytetarëve me bankat në drejtim pagesave elektronike, bardhë dhe disa rreziqe të mira të bankimit online, në ditën e sotme dim benefitet, uljen e kostove, shpejtësinë dhe primeve, po nga ana tjetër ka dhe mjaft rreziqe. Rreziqe që lidhen me vjedhjen e dhënave personale, me riskimin, me rrezikimin e shumave të parave. Guvernatori Sejko shtoi se ngjarjet e viteve të fundit, si pandemia, lufta dhe ndryshimet klimatike, nënvizuan rëndësinë e marrjes së vendimeve financiare bazuar në njohuritë të duhura për instrumentet e sigurta. Kurse ministri i Arsimit dhe Sportit, Ogerta Manastirliu, gjatë fjalës së saj vuri theksin rëndësinë e edukimit financiar për të përballuar sfidat e së ardhmes. Dimensionit të edukimit financiar për fëmijët edhe të rinjtë dhe mënyrës se si tashmë në një botë e cila ecën shumë shpejt, në një perspektivë ku të çon edhe më përpara sa i përket digitalizimit dhe të gjithë aspekteve që lidhen me sigurinë kibernetike, të mundet që edhe fëmijët të marrin informacionet e nevojshme në këtë aspekt. Kurrikulës që ne sot kemi dhe sa i përket pikërisht edukimit financiar, ne jemi përpjekur në gjithë këto vite që ta integrojmë duke filluar nga klasa e parë deri në klasë 9 dhe në klasë 12. Për të rritur kulturën financiare, Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit, Shoqatën Shqiptare të Bankave, Bankën Botërore dhe të tjerë, synon të zhvillojë aktivitete dhe programe të përbashkëta në të gjithë vendin.